I ftuar në emisionin mirëmëngjes në televizion Razafa Lidon Sokoli për përgjegjës sektorit të paqe arkeologjike në DRK Shkodër, u ndal për të folur për zonën e mbrojtur, siç është rruga Muzeale Gjuhadolit në Shkodër. Sokoli tha se ka një rregulluar për banesat në këtë zonë, ne bashkëveprojmë institucionet e tjera për të marrë masat përkatëse dhe ka një projekt restaurimi ku I përket pronarit të marrë masa mbrojtëse, theksoi Sokoli. Gjithë ajo rruga dhe fasadën në dy anët e saj janë pjesë që e ansamblit arkitektonik të qendrës historike dhe administrohen me një rregullore të re. Me vendim këshillit të ministrave të miratuar në 2018-ën, e cila përcakton qartë kriteret, rregullat që duhet të ndiqen, si nga banorët që jetojnë aty, apo bizneset që kanë bizneset e tyre lokalet, apo dyqanet e tyre, në mënyrë se si duhet të, ato të administrojnë territorin që kanë në përdorim. Detyra jonë është që ne si institucion, ne nuk jemi inspektorat policor, ne jemi institucioni që në lidhemi me institucionet e tjera për të marrë masat përkatëse, për shembull me IKMT-n, me policinë e shtetit, me bashkinë Shkodër, institucionet pra që kanë në aspektin regulator ligjor, edhe instancat përkatëse për të vënë të drejtën pra në rastet e prishjes, dëmtimit, apo paligjshmërisë të ndryshme, janë këto institucionet e cilat ndërmarrin hapat e tyre ligjore, duke dënuar, duke gjobitur kundravajtësit. Në rastin konkret, kemi të bëjmë me një objekt I cili ka një projekt të restaurimi në Ministrinë e Kulturës, është paraqitur në 2015 nga pronari I banesës, e ka të miratuar atë projekt, dhe pronari është I lirë të ndërmarrë restaurimin e banesës konform atij projekti të miratuar në Ministrinë e Kulturës, pra sepse nuk lejohet as transformimi I projektit të miratuar në Ministrinë e Kulturës. Për momentin aty nuk është ndërhyrë dhe I përket pronarit që të marrë masa mbrojtëse të objektit në aspektin vizual, por edhe të rrezikshmërisë së kalimtarëve sepse jemi në një zonë urbane. Dy ditë më parë, shkëputja e sofas rrezikoi jetën e aktorit teatrit Migjeni, Nikolin Ferketa, e cila ra pas përfundimit të shfaqjes armikun në shtëpi.